Ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati deklaron se Shqipërisi nevojitet një kulturë re politike dhe se përgjegjësia kryesore për këtë i takon mazhorancës. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Bushati tha se pavarësisht situatës së vështirë pas tërmetit, të gjithë faktorët politik duhet të tregohen të përgjegjshëm. Ne jemi në drejtim punëve të vendit dhe në çdo lloj rrethane nuk mund të shmangemi përgjegjësive që duhet i ushtrojmë si forca që drejton vendin. Nuk ka diskutim që nevojitet një dialog i ripërtrirë në të gjitha nivellet, jo thjesht në kuptimin politik, por edhe në kuptimin institucional. I pyetur nëse Shqipëria është gati të marrë kryesinë e radhës së OSBE-s, ish-ministri i jashtëm ju përgjigj të gjithë skeptikëve, duke shprehur bindjen se vendi do t'ia dalë të përmbush angazhimet. Ky është një zhvillim i jashtëzakonisht pozitiv në Shqipëri. Besoj se është ndoshta fitoria më e madhe që ka Shqipëria në politikë të jashtme pas anëtarësimit në NATO. Shpresoj shumë që atë deficit të madh që ne kemi për shkak mungesës konsensusit në Shqipëri apo kulturës ende të pamaturuar politike të reflektohet gjatë drejtimit të OSBE-s nga Shqipërisë. Bushati të rogji vëmendjen së fundmi me kritikat, duke mos e kursyer edhe vetë partinë socialiste.